Ushqimi ma i mirë ta jep bini. U qut peshë, e bam bum, e bam bum, po ku ka bre ma të mirë se Hashimi? Jau ka sjellë lirinë, jau pruni pavarësinë, jau shpalli shtetin, edhe quhni e shani. Jo bre dreqi ju hongtë çka i shikoj jo. Jo bini, bini që rrymën, kër 500%. Hani rrymë tash. Krejt paret çka i keni do t'ju pagu rrymë. Ai hajnia më e madhe që bëhet, bëhet në rrymë. Pasha Zotin po. E ju çoni pej diaspore gërnoqat e vini ja bëni sherrin këty, këtyne çka rrinë n'Kosovë. Ta do të mu ballafaque me qitë rrogë të vogël që e kanë, mi pagu rrymën. Po kur të shtrajtohet rryma, tani shtrajtohen edhe senet, edhe gjonat ushqimore edhe krejt. Domethonë pamundësohet jeta normale, e dreqi ju hongshin. Krejt Evropa jep alarm, pregatitu se diçka do me kris, këta jenë qu peshë hahen për vota për karrika atje, LDK-e, e VVV-e, mote hamame, dreqi ju hongshin. O pasha Zotin. Qysh pishe basi nuk senet ju ka rru dreqi tek te në 100 pash nërdhej. E pse se lipni vallahi pi lipni. Masi pi lipni tash kini mi vujt. Qa në apet ju votoni këta far banditashe hajti se pak po ja bon vallahi Unë ju e dini që se kum dasht binin kurr. Ju e dini që edhe në burg më kanë shti këta. Veç pasha Zotin që ju rjep si mirë a din, që jau shtrejton rrymën edhe ma shumë, e që ju rjep krejt kështu, kam ja qitë një kongë të mirë, se e meritoni. Ja, ja, hajt kam e thonë bin rjepi bre ka pak, ka pak, se qështu e dënë këta. Shqiptari është qështu. A do stupsin mi kry edhe me thonë trës kepen rre aty se veç tuten hak e din. Jeni mësu ju baci qështu edhe grani. Ju përshëndet baca Nur. Hajde respekt për këta që janë atdhetar, ishalla more Zot Hashimi e Kadri edhe ata çlirimtar dalin sa ma shpejt e ju rasnu bin tash. Rasnu!